Pranoj se është një lidhje i dashur i Beniadës, është vëllai i Arber Hajdarit. Beniada Nishani ka pranuar pa kohë publikisht lidhjen e dashurisë, por duket se eri e tij ka rënë në gjurmët e partnerit që moderatorja donte ta mbante mister. Pse të gjithë po mendojnë se vëllai i Arber Hajdarit, Bleri Hajdari është partneri i Beniadës? Në profilin e Blerit ka vetëm një foto të tij me një vajzë që nuk është e familjes, dhe ajo është Beniada, dhe duhet të themi se të dy bashkë bëjnë një çift mjaft të bukur. Pak muaj më parë, Arbri ishte i ftuar në një emision përballë vëllait të tij, ku Edman Ushi e pyeti në lidhje me të vëllain. Ai tha nëse vëre ndonjë ndryshim te Blerti gjatë kësaj periudhe, ndërsa Arbri u përgjigj shkurt, mirë më duket. Duke shkaktuar në studio të qeshura, por publiku i shpëtoi ky detaj në atë kohë pasi nuk dije ende se me sportistit dhe modeles kishte nisur një histori dashurie. Modelja ishte e ftuar edhe në dasmën e Arbrit dhe Vlerës, bashkë me kushurirën e saj, e cila nuk mungon në asnjë dalje të modeles. Nga ana tjetër, duket se ata gëzojnë edhe bekimin e vëllait të Blertit. Opinionisti të njohur Arber Hajdari, që e kishte dalluar Beniadën gjatë eksperiencës së saj në Big Brother për naturalitetin dhe spontanitetin. Së fundi është publikuar një foto nga çifti ku ata shfaqen për herë të parë në një dalje publike bashkë në premierën e një filmi të njohur.